Një dokument jo zyrtar non-paper draft që po qarkullon mes vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sugjeron mos hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë me argumentin e thellimit të reformave dhe zbatimin e 5 prioriteteve kyçe përpara se të hapen negociatat. Ora News e ka parë ekskluzivisht këtë draft ku evidentohen kryesisht shqetësimet e Francës për reformimin e vet Bashkimit Evropian dhe të Holandës për luftën kundër krimit të organizuar. Duhet theksuar se non-paper draft që reflekton vullnetin aktual të vendeve anëtare të cilat do të duhet të marrin një vendim unanim për negociatat me Shqipërinë në 28 qershor në nivel të Këshillit të Ministrave të BE-s. Rruga e Shqipërisë për hapjen e negociatave do të mbetet e vështirë deri në ditët e fundit. Në një dokument jo zyrtar që Ora News disponon, i sugjeron Këshillit Evropian mos hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë. Referuar raportit të Komisionit Evropian për 5 prioritetet kyçe, drafti non-paper vlerëson se reforma në drejtësi është ende në hapat e parë dhe është e pamundur të vlerësohet rezultati konkret i saj. Zbatimi i reformës në drejtësi vetëm sa ka filluar dhe ende është shumë herët për të vlerësuar rezultatet e para. Në veçantë rivlerësimi i përgjithshëm i të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve filloi vetëm disa javë përpara publikimit të raportit. Dëgjesat e para filluan nga fundi i marsit dhe deri tani janë marrë vetëm pak vendime, thuhet në dokument. Gjithashtu përsa i përket administratës publike, dokumenti vlerëson se korrupsioni mbetet mbizotrues në shumë fusha dhe vazhdon të mbetet një problem serios, ndërsa ndëshkimi i zyrtarëve të lartë është shumë i ulët. Administrata dhe veçanërisht policia mbeten të ekspozuara ndaj korrupsionit dhe ndërhyrjeve politike. Numri i dënimeve përfundimtare i zyrtarëve të lartë të shtetit mbetet deri tani shumë i ulët. Në këtë dokument jo zyrtar thuhet se lufta ndaj krimit është e pamjaftueshme për shkak të burimeve të kufizuara të zbatimit të ligjit dhe institucioneve të dobta dhe rezultatet konkrete në dënimet dhe konfiskimet e aseteve janë të ralla. Kjo është edhe një nga shqetësimet madhore që shteti i Holandës ka shprehur ndaj Shqipërisë. Numri i ndjekjeve penale dhe dënimeve përfundimtare në rastet e krimeve serioze mbetet shumë i ulët dhe konfiskimi i aseteve është shumë i rrallë. Pavarësisht disa rezultateve në luftën kundër kultivimit të kanabisit, lufta kundër trafikimit të drogës duhet të forcohet në mënyrë domethënse. Në dokumentin jo zyrtar që qarkullon tek vendet anëtare të Bashkimit Evropian, shihet si probleme dhe nevoja që ka Europa për tu vetë reformuar, një shqetësim ky që kohët e fundit është i mbështetur fuqimisht nga Franca e Macron. Në strategjinë publikuar në 6 shkurt, vetë komisioni shkroi se unioni ynë duhet të jetë më i fort dhe më solid për para se të jetë më i madh. Për të gjitha këto arsye, sipas këtij dokumenti, vlerësohet se Shqipëria nuk i ka plotësuar ende kushtet për të hapur negociatat. Këshillit i sugjerohet që të pritet raporti i radhës i Komisionit Evropian në pranverën e vitit 2019 për të parë nëse Shqipëria ka bërë me të vërtet progres në 5 prioritetet kyçe. Këshilli merr shënimin e rekomandimin e Komisionit për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe përsërit se zbatimi i 5 prioriteteve kyçe në mënyrë të qëndrueshme, tërësore dhe gjithëpërfshirëse duhet të bëhet përpara hapjes së negociatave për pranim. Këshilli do t'i rikthehet Shqipërisë mbi bazën e një raporti të ri të Komisionit, sapo progresi mjaftueshëm të jetë arritur. I njëjti përfundim është arritur edhe për shtetin fqinj, Maqedoninë, ku si problem kryesor shihet moskryerja e reformës në drejtësi, politizimi i administratës publike, korrupsioni i lartë dhe pamundësia për ta luftuar atë.